Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe Ukraina janë pranë në nënshkrimit të një marrëveshje të re për mbrojtjen. Pakti i lejon Kievit që të blejë më shumë pajisje ushtarake, por edhe të arrijë të prodhojë vetë armatim. Synim është mbrojtja nga separatistët rusë, të cilët mbështeten nga Moska në pjesën lindore të Ukrainës. Marrëveshja u shpall gjatë vizitës së presidentit Ukrainas Petro Poroshenko në Washington. Kjo vizitë u trumbetua si shenjë e rëndësishme e mbështetjes së Shteteve të Bashkuara dhe të administratës së presidentit Donald Trump për Ukrainën. Një zyrtar i lartë i ka thënë agjencisë së lajmeve Reuters se marrëveshja do të tregojnë se Ukraina është partner strategjik për Amerikën, sidomos përsa i përket fushës së mbrojtjes.